Tërmeti 26 nëntorit të 2019 dëmtoi në shkallën DS4 shtëpinë e Gjergj Mirashit në Gurzes të Kurbinit. Rreth 3 muaj më parë, bashkia e Kurbinit vendosi që shtëpia të shembej. Por familja tre antarëshe e Gjergj Mirashit, duke qenë se nuk gjeti asnjëherë zgjidhje për banesën e tyre, vendosën që t'iknin përfundimisht nga Shqipëria. Vëllai kryefamiliari thotë se shteti nuk gjeti asnjë zgjidhje prej më shumë se 2 vitesh. Kan me tre. Ku kanë iku? Kan ikë në Itali. Pse? Po ikën se shkallë shpe bon këtu. Po shpi, po gjo. Erdhe në nejtën 15 ditë, kështë pja jembe, edhe ikën. U interesu për me bon shpi, su interesu kërkush. Nuk erë kush, me bon shpi, asë gjo, ta ikën, u dhe të ruën. Shkallë shpe bon këtu. Edhe atje me qera, kanë shpi, e të në e kanë, pa. Bashkia e Kurbinit ishte një ndër zonat më të prekura nga tërmeti nëntori të vitit 2019 dhe sot shumë familje vjojnë të jenë ende të pastreja.